Ja, dan kan je met mijn heren en kimiaren pakken. Weet je wat ik leg? Wees tof zijn, kimiaren kan je houden. Bilet e për të mësu në anës mjera, veca? Po. Pa i pej ato njerëzit që pagun tana të lek më shku me pa Titanikon e në humve në atje poshë me Titanikon. Po, një që mjara në hanës e shku. Ti? Jo. Jo, më shfarë të bunë vinë. Falas më madhan së shkoj. Kse? Unë këmara në hanë më shku. Po të bëhet mirat, ja? Po, knaqa, alien vinë. Unë i bëhë, merë me veti. Alien vinë dhe këtu me Aftë me vdashtu një shkaj me ta mini herë. Të marim për eksperiment. Ja, mu të usheta shërot mu e lijen mini herë. Ata s'kishin kur gjanë poshtë. Ata ala të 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 rjetë me ta, valla, pa kur gjojsh. Ja, po më rjetë. A e ke posë të gjoti kanë gishtën. A e që të vynë. Ua. Tre i kishin hu. Taman. Taman. Taman.